Furcat e armatosura dhe zjarfikset nuk mundën të bëjnë ballë flakëve me rrethanore. Ndaj mëngjesit në kësaj të martë, ka nisur operacionin nga ajri për të shuar zjarrin në ishullin e Sazanit. Greqia i është përgjigjur kërkesës për ndihmë duke sjellë në vendin tonë një avion tip Canadair CL-415, i njohur ndryshe si bombarduesi i ujit. Përpos operacionit nga ajri, vazhdon puna dhe në teren, ku ndodhe 120 ushtar dhe zjarfikës. Ky avion erdhi si mbështetje mekanizmit të mbrojtjes civile të Bashkimit Evropian, pas kërkesës së Agjencisë Kombëtare të Mbrojtjes Civile, pasi helikopterët Kugar të forcave tona të armatosura janë në proces mirëmbajtje. Sa ka ishtë në mirëdit prej të hënës dishet masiv i pyjor në zonën e Repsit, pra në rrugës së Kombit. 6.000 zjarfikse dhe 50 efektiv të ushtris ndodhe në teren, flakët janë vënë në kontrol dhe vazhdon puna për shuarjen e plot të tyre. Prefekti Qarku të Lezhës, Gjergj Prendi, tha se dyshohet për zjarvënje të qëllimshme. I bëj apel drejtorit të policisë Qarku të Lezhë për dhe policisë shtetit të bëjt pamundërn për evidentimin e personave, pasi këto janë zjarvënje të qëllimshme, por është kriminale, që rrezikon jetën e njerëzve, pasurinë e qytetarëve dhe të tjerë. Paraprakisht, dëmi për llogaritet në mbi 10 hektarë sipërfaqe pujore të shkrumbuar.